Tamam. Tabi me ne i kemi i kemi një dy që nuk treqen. Kush e këta? Tani pas tani ju thoni këta. Tani ne i kemi disa që nuk treqen. Ju thoni futuni dhe ju ca të tjerë po çeze keni, bëuni 4-5 aty, bëuni ka pizzor e kushesh. Ora si ta zgjidhim mbështesim njëri tjetrin se s'ka sens. Ja Kubari dhe Xhelanziu. Si? Okej. Nuk treqet ja Kubari dhe Xhelanziu. Për te batutës Baçit. Krešnik, para se ta pyes zotin Saljani se çfarë skenari kanë për 20 shkurtin protestën, meqense ti kishe rezervat e tua, si do duhet të ishte gjykimin tënd kjo protest e opozitës kësaj radhe që? Dhe si do duke fundit? Shiko, është qartë se ka një përpjekje shumë të fuqishme për të kaluar në një aksion protest. Unë kam ndjekur pardje nga media në kohën kur zhvilloi seanca parlamentare, një skenë shumë të shëmtuar, kush është kjo? E cila nuk është e hiqme që pas 34 vitesh, policia dhe garda e shtetit mos lejojnë deputetët të hynë në seancë. Po, edhe ato të papërjashtuar. Nga ana tjetër, po, unë ja kam thënë disa ministrave pardje në debat, që do ishte në dinjitetin e parlamentit që seanca e të hënës të shpallej e pavlefshme, për një arsye shumë të thjeshtë kushtetuese, që kur deputetët të cilët janë të mandatuar dhe janë duan me vullnetin e tyre të marrin pjesë në seancë, po nuk i mundësohet ajo, absolutisht ajo seancë nuk mundet të fillojë dhe ose nëse ka filluar duhet të jetë e pavlefshme. Veprimi që kanë bërë gardistët e Republikës, duke penguar disa nga deputetët e parlamentit për të hyrë, nuk flas për këta të dënuarit dhe nuk flas për zotin Saljani, se zotin Saljani ishte në listën e të dënuar. Flas për Dashamir Sulën për shumë tjerë, të cilët nuk kanë qenë objekti dënimit rregullore së parlamentit. Po, okay. Për sa kohë këta deputet nuk kanë qenë të dënuar dhe zhvillohet një seancë plenare, atëherë kjo është e papranueshme. E qartë kjo pjesë, në 20 shkurt. Tani ka tani un ka prit pra se këtu dua të dal. Un kam dyshimet e mia që këtu është një kurth i ngritur nga pushteti, nga majorancat, të cilët po i orienton një pjesë të opozitës në një rrugë të gabuar. Kush është rruga e gabuar? Nëse aksioni radikal nuk do koordinohet me një protest popullore masive, sepse masiviteti është shumë i rëndësishëm, dhe do vit ajo që çfarë ndam, çfarë quhet e dhunshme dhe çfarë quhet e padhunshme. Dëgjoni. Numri i pjesëmarrësve bën ndryshimin relativ të konceptit të dhunës. Nëse ty të dalin 1 milion njerëz, edhe nëse hapin depot me armë, ata quhen protestues të ligjit. Po nëse ty të dalin 200 vet, edhe fishekzjari të quhet dhunë. Pra, historia politike ka treguar që kur populli të kundërvihet me çdo lloj mjeti, po si majorancë, atëherë mjeti i protestës legjitimohet. Kur ti je pakit, atëherë mjetet e forcës nuk justifikojnë. Pra, okay. Unë beten gjithmonë në këndvështrimin tim, që, dëgjoj, Berisha ngelet gjithmonë konservator në lëvizjet e veta. Po ti vëshëre, unë ti përcaktoj edhe sot, do ta përcaktoj kush është protesta radhës, do jetë në 22 mars. Pse? Se gjithmonë e ka bërë 20 shkurt, 22 mars. I ka bërë PD-ja gjithmonë protestat në këto data, po. Tani është gjithmonë konservator dhe dihet është i lexueshëm në lëvizjet. Tani çështja është, në qoftë se ti nxjerr njerëz sa në 20 shkurt, 1991, kur urxua monumenti Enver Hoxhës, të legjitimohet çdo rrëzim monumenti, zyre, godine, etj., se ti mbushesh atë plot dhe të legjitimohet veprimi. Në qovë se nëzjerë 5% apo 1% të 20 shkurtit asaj date historike, atëhere këtu të sfumohet edhe kauza, pse kësë kauza? Tani çështja është i gjithë ky objektiv, çfarë synon? Po sikur Rama thotë, po mirë, po e blokoni ju seancën, po e blokoni ju dyert, po blokoni këtë, zgjedhje parë.